Projekti komisioni qendror të zgjedhjeve për regjistrimin e emigrantëve që duan të votojnë duket se nuk ka përfshirë të gjithë shqiptarët që jetojnë jashtë territorit. Për njohësin e çështjeve zgjedhore dhe juristin Ledjo Braho, drafti nuk u lë të gjithë mundësinë. Kështu siç është dispozita e propozuar në këtë vendim, në këtë draft vendim nuk votojnë emigrantët e palishëm. Pra ato që nuk kanë asnjë lloj dokumentacioni, pra që jetojnë jashtë territorit shqiptar, pa asnjë lloj dokumentacioni, pra kanë emigruar nga Shqipëria pa viza, pa leje qëndrimi, janë punojnë në zezë atje ku punojnë. Shprehet se votimi i parë nga emigrantët mund të shoqërohet me problematika dhe me kosto monetare si për shtetin, ashtu edhe për qytetarët jashtë vendit. Pra nuk mundet që ti të presësh që herën e parë të kesh masivitet në votën e emigrantëve. Aq më tepër në mënyrën që ne kemi zgjedhur, që është kjo me postë, dhe që do të ketë dhe kosto për, përveç se për buxhetin e shtetit që do dërgoj fletët e votimit në vend qëndrime dhe çdo shqiptari, por do ketë kosto dhe për qytetarë shqiptarë që do duhet ta kthejnë fletën e votimit pastaj në KQZ me vullnetin e tyre të shprehur. Brau shprehet se gjithçka mund të zgjidhet në filtrin e komisionit rregullator. U besoj që kjo është një pikë e debatueshme dhe do duhet që secila nga palët në këtë rast ose më saktë komisioni rregullator të mendoj se kush mund të jenë ato dokumentat tjera që mundet një emigrant i paligjshëm që ndodhet de facto jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë për një kohë të gjatë dhe që ka vullnetin për të votuar, çfarë dokumentacioni ai mund të depozitojë për të vërtetuar faktin që ai nuk ndodhet në territorin e Republikës së Shqipërisë. Sipas propozimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, emigrantët mund të regjistrohen për të votuar me një nga 8 dokumentat e shtetit ku ndodhet, që përfshin ndër të tjera kontratat e banesës, të energjisë, ujit apo gazit, madje edhe kredi ose shërbimet e internetit, që emigrantët e paligjshëm nuk mund t'i posedojnë.